Do me thonë kështu moho dashnia, me tëna të mira, bof mirë shpirt jam. Ha, qëre, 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 qëre. Mirë aty. Ha shpirt jam, knaqë se ta ka dhonë Zoti, mos u mërzit, knaqë me qëta që na ka çu Zoti. Falënderu Zotin për të mirat e veta. O Allah, të falënderoj nga zemra, unë për veti. Alhamdulillah, edhe unë. Falënderu Zotin për qëto të mira që na ka çu. Mos u merr me sene këtë. Goti rasimi që të knaqe shpirtin të mos u merr me njerëz ja monit kuf, um kupe. Knaqu, shiju jetën, kesh, kesh. Por me myt hasmin, duhet me kesh. Njerëzit që ta kanë mërzi, lej. Edhe ata një ditë do të kthehen kanë me desht. Nuk ka njerëz që më kanë shonë se ka po sot më dojnë. A besot që ka gifter që më kanë urrejt me, me, me shpirt, sot me, me, me mbështetën me zemër. Njerëzit janë si era. Një herë shkoj kështu, një herë shkoj kështu. A di sa mund me konë qëtu të mirë, po dikur më urrejnë, më dolin kundër, qa me bo tash? A pet respekt për njerëzit e mi. Respekt për këta njerëz që na këshyrën. Ha, knaqu. Hajde, bof mirë. Bof mirë, unë falë që të pengova, po të bof mirë buka. Bof mirë shpirt jam. O të bof mirë. Po po du me të mësu me të shtin tru diçka. Qa është mirë, qa është mirë me rështjene këto. Qa nuk e mirë këtu hin, këtu dil. A pe di që që po të më thonë? Ha, bof mirë shpirt jam.